Jam shumë i nderuar që jam sot këtu dhe jam i nderuar nga Qeveria e Republikës së Shqipërisë, nga zëvendës kryeministrja Balluku për një detyrë që më është dhënë e që më është besuar e që është mjaft sfiduese. Porti i Durrësit vërtet nuk është port vetëm i Republikës së Shqipërisë, është port i gjithë shqiptarëve, është port i rajonit, është port që sot Kosova pothuaj pjesën dërmuese të mallrave po e merr përmes portit të Durrësit, mbase edhe këtu gati pothuaj gjysma e mallrave që hyjnë shkojnë drejt Kosovës, nëpër rrugën e kombit, një pjesë e madhe shkon drejt Maqedonisë dhe është e domosdoshme që ky port të modernizohet në shkallën që të jetë sfidues dhe të jetë konkurrent për gjithë rajonin. Për t'u realizuar kjo, është e domosdoshme që të shihet pikërisht në aspektin gjeopolitik, të shihet Maqedonia e Veriut, e në veçanti edhe Kosova, si pika prej ku mallrat do të shpërndahen në të gjithë rajonin. Unë kam pas nderin, kam pas fatin e madh, që të punojmë bashkë me zëvendës kryeministren në forume të ndryshme të rajonit, jemi taku në shumë vende, edhe në, në Tiranë, e, po në Bruksel e kudo, dhe qasja që kemi pas për gjithë rajonin na ka bërë që ne si dy vende, unë atëherë si ministër i Republikës së Kosovës, krahas zëvendës kryeministres, të kemi një platformë mjaft të qartë për zhvillimin e transportit e multimodalitetit në të gjithë rajonin dhe kjo i bënte edhe Kosovën edhe Shqipërinë të ndërvarura me njëra tjetrën. Kosova ka nevojë të ketë lidhje të forta me portin e Durrësit në mënyrë që përmes saj të shpërndahen mallrat në gjithë rajonin. Kjo i krijon asaj mundësi të mira të zhvillimit ekonomik. E po ashtu, kjo mundësi e përhapjes së mallrave përmes edhe Prishtinës edhe Shkupit do bënte që porti i Durrësit të duhet të zgjerojë kapacitetet.